Do shta keni dëgjuar për RTV-n, po i pyes tani qytetarës se çfarë është RTV sipas tyre dhe ku ndryshon Shqipëria që shfaqet në RTV nga Shqipëria që ata shohin çdo ditë. RTV. Stacioni e Tiranës. Më thuaj. RTV është një kanal, thamë se duhet jetë i Partisë Socialiste ose një grup kameramanësh që cilët publikojnë punën e Tiranës, po që rëpjetë. Se po duhet i RTV? Ja. E Tirana? Ullë kokën, mos shiko asë mojtës, asë djatës. Së di se përgjigje. Flasin shumë me RTV, BMM, nësi marinë. Po të fërë? Radio Televizion Shqiptarë. Radio Televizion Shqiptarë? Televizioni e Tiranës. Nuk e kam idenë, në të ndrejtë. Shko studio, edhe gjeje që është. E që më duhet ma ta është e RTV, ja tërë. Jo kalomë. Së jemi shumë të informuar për të këtë. Shko studio, edhe gjeje që është. Nuk e kam një gjuhë fare. Nuk bëja silëshim. E Tirana TV, televizori, edhe dëmën televizori edit. Nga ndryshon Shqipëria që shfaqet në RTV, nga Shqipëria që ti shikon çdo ditë. Ku di janë ato skal, dallë në ku di janë ato. Natyrë sigurohesh në për filma. Në realitet jo është zero fare. Po realitet s'ka asnjë. Realitet ku ka realitet sa? Shqipnia që shfaqet në RTV, unë shikoj original. Gënjeshtra. Ja, ndryshon ka shumë. Shumë ndryshim. Shqipnia që shfaqet çdo ditë, jo originale. Televizioni kryeministë, logaritës.